Mirë mëngjes në këtë pjesë të dytë emisionit Mirë mëngjes Shqipëri, ora shënon 7:08 minuta, sigurisht pjesa më e madhe e qytetarëve, tashmë kanë hapur sytë e tyre, Flori, për të nisur pjesën tjetër të ditës. Patjetër, do të kemi mundësi t'ju njohim me një lajm shumë special për Shqipërinë, ku duket se do të marr pjesë në Olimpiadën Ballkanike të Matematikës, që do zhvillohet në Kipro, do të jenë 11 vende kështu si special guest, ku ndërto është edhe Shqipëria. Pikërisht për të folur për këtë temë, do të kemi në lidhje me Skype tashmë profesorin Ardianën Naçi. Themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes jeni. Së pari na tregoni pak si u bë ju pjesë e kësaj olimpiade. Atë kjo olimpiadë zhvillohet çdo vit. Zakonisht është java e parë ose dhjetë i parë i maj, në varësi edhe të ditëve e premte shtunë deri fundjavë ose a fillimi i javës, në varësi edhe të mundësive që kanë në vendin mikpritës për të na asiguruar akomodimin, edhe njëkohësisht edhe për të zhvilluar aktivitetin. Jemi 11 vende zyrtare nga Ballkani dhe njëkohësisht përveç këtyre 11 vendeve marrin pjesë disa vende me statusin e guest country. Kjo ndodh për arsye se kjo olimpiadë shumë nga 3-4 olimpiadë më prestigjioze rajonale dhe e shohim si një test të ndërmjetëm për olimpiadën ndërkombëtare e cila zhvillohet në Korik. Prej sa nxënës përbëhet ekipi shqiptar? Ekipi shqiptar përbëhet formati dhe standardi i pjesëmarrjes është 6 nxënës të klasave nga 10 deri në 12 dhe dy shoqërues të cilët janë shoqëruesi i parë lideri dhe deputy leader, të cilët shoqërojnë ekipin dhe njëkohësisht ndihmojnë në pjesën e koordinimit dhe të korrigjimit të testeve të fëmijëve. Ndërko, profesor, sigurisht që ju keni mbritur atje për para ditës në cilën do zhvillohet olimpiada. Çfarë ndodh për gjatë këtyre ditve, po themi, ka një para përgatitje nga ana juaj, edhe të nxënësve ndonjë orientim mbi procedurën se si do zhvillohet olimpiada? Ne mundohemi që të zhvillojmë të trajnime për para aktivitetit me ekipin kombëtar. Jemi mbledhur disa ditë në Tiranë me fëmijët dhe njëkohësisht edhe në gjatë pushimeve ose kohëve të cilat kemi në dispozicion edhe këtu në Kipro, mundohemi që të shfrytëzojmë çdo moment të gjithë hapësirën e nevojshme që në mënyrë që ditën e sot me që zhvillohet testi këtë moment, për një orë zhvillohet testi, por unë jam lideri ekipit, marim pjesë në juri për formulimin e testeve dhe nuk na lejohet, në një farë mënyrë kemi konflikt interesi, nuk na lejohet që të jemi me ekipin, kështu që mbas testit bashkohemi me ekipin dhe pastaj vazhdon edhe procesi koordinimit, që është korrigjimi i testit. E qartë, profesor, Shqipëria gjithmonë është dalluar, të paktën për vitet përpara, është dalluar gjithmonë për një sistem arsimor shumë të fortë dhe gjithmonë është dalluar për nxënës të fortë në shkenca eksakte, siç ka qenë fizika, matematika. Ndërkohë, në momentet që flasim, duket sikur sistemi arsimor në Shqipëri ka ato luhatit e veta. Megjithatë, në qoftë se do t'i referoheshim pak shkollave të cilat e marrin pjesë për të kuptuar dhe ku dallojnë nxënësit më të mirë nga shkolla në shkollë. Cilat janë shkollat pjesëmarrëse ose përfaqësuesit që vinë nga këto shkolla? Shiko, ka një procedurë për përzgjedhjen e ekipit kombëtar. Zhvillohen tre fazat e olimpiadës kombëtare, e cila është përgjegjësi e Ministrisë së Arsimit, pra në fazën e parë marrin pjesë të gjitha shkollat e Republikës, në fazën e dytë zhvillohet në nivel rajonal, pra nxënësit më të mirë në çdo rreth ose në çdo zonë. Vetëm profesor, lutem, nëse na ndihmon pak të mbështetesh pak në karrike sepse nuk të shohim mirë. Faleminderit. Po. Atëherë faza e parë është faza në cilën zhvillohet në çdo shkollë. Çdo shkollë bën testin e parë dhe përzgjedh nxënësit të cilët plotësojnë kriteret për fazën e dytë. Në fazën e dytë është olimpiada në nivel rajonal dhe pastaj më të mirët mbledhen në Tiranë, në Shqipëri, të cilët bëjnë atë fazën përmbyllëse që është faza e tretë. Në përfundim të fazës së tretë, 18 rreth 18 nxënësit më të mirë me rezultat më të mirë ai nështrohen tre testeve selektive. Testi i parë selektiv bëhet për pjesëmarrjen në olimpiadën ballkanike. Bëhen dhe dy testet e tjera, një nga ato është edhe testi ditës së sotme,
Për pjesëmarrjen e ekipit në olimpiadën ndërkombëtare ose ajo që ne shpesh e quajmë olimpiada botërore, me që është olimpiada më prestigjioze, e cila zhvillohet në Kori. Dhe nxënësit kanë mundësi që të nxënësit e tyre të konkurrojnë, por duhet të marrin parasysh që ata nxënës ose edhe ato shkolla të cilat tregojnë një kujdes pak më të madh dhe njëkohësisht një përkushtim edhe mbështetje për fëmijët që të trajnojnë në nivellet jo të asaj që kërkohet për letësemi për të marrë 10-ën, por është një nivelli që i kalon në kurikullën shkollore, kurikullën e edukimit që ne kemi në shkollat, sidomos në shkollat e mesme. Profesor, ju thatë më herët që jeni pjesë edhe e jurisë edhe të konceptimit të testeve tjere. Në kuadrë të eksperiencës tuaj, si ka qënë paraqitja e nxënësve shqiptar edhe më herët në të tilla olimpiada dhe cilat janë pritshmëritë tuaja si lider i ekipit të Shqipërisë? Ne më na duhet, edhe mua personalisht, më duhet jem shumë modest në këtë aspekt, sepse produkti që marim, pra rezultatet që marim, natyrisht duhet tjetë një produkt që vjen nga një pun, jo një vjeçare, po shumë vjeçare me fëmijet, që do të thotë që fëmijet në nivelin e klasave të 10 ose 11 dhe 12 të kenë rezultatet të mira, duhet që të fillojnë përgatitjet e tyre e qysh në klasë të 6, 7 e në vijim. Ndërkohë, rreth 50-60% e kurikulës që nevojitet për të pasur rezultatet mira në olimpiada, i kalon caqet e kurikulës që e të letemi të matematikës të shkollës mesme, e kjo do të thotë që duhet fëmijët të bëjnë një përpjekje shumë të madhe të i kalojnë veten e tyre dhe njëkohësisht janë dhe trajnerët të cilët kenë mundësi të japin njohurit e nevojshme dhe trajnimi tjetë shumë i vazhdueshëm. Kjo do të thotë që me atë kontributin modest që kemi arritur paktën do kemi disa rezultatet mira në olimpiadë, si që është në olimpiadën botërore kemi pasur medalje bronzi dhe medalje argjendi, dhe njëkohësisht në olimpiadën balkanike kemi pasur edhe medalje të arta në vitet e kaluara. Tashmë kemi antar të ekipit tonë, një nga nxënësit që quhet Klevis Liperi, i cili në klasën e 10 ka marrë medalje bronzi në olimpiadën botërore dhe medalje argjendi në olimpiadën balkanike. Mirë, profesor, ne ju falenderojmë shumë dhe jurojmë shumë suksese ekipit tonë shqiptarë në Kipro dhe dalqi faqebardhë. Ju falenderit dhe do të donim edhe mbështetjen tuaj dhe njëkohësisht dhe sensibilizimin e komunitetit që të mbështesë të talente për cilit ka shumë nevojë edhe Shqipëria. Falenderit, suksese, profesor. Ndërko, Florin e së bashku do të ndalemi. Përveç se përshëndesim talentet edhe pjesëmarrjet e shqiptarve në çdo konkurs, nga ana tjetër dim që ka edhe problematika në sektore të ndryshme, siç është për shembull edhe një problematike, një debat i shtuar për statusin e minatorit dhe indeksimi i pensioneve për persona që kanë punuar në minjera dhe tokë, një domosdoshmëri kjo, për të shpërblyer punën në kushte të jetë vështira të heronjve të nëntokës. Ndjekim materialin më pas, do të kthehemi në studio për një bisedë edhe më të detajuar.